Mirë përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në Report TV, ku ditën e sotshme do sjellim historinë e 59 vjeçarit Hasan Sinanaj. Vetëm përpara pak ditëve, 59 vjeçari ka udhëtuar nga Greqia, ka qenë me mua këtu në studio, ka rrëfyer historinë e tij të dhimbshme dhe është në kërkim të familjes biologjike. Ai ndodhet me mua sërish të mesdit dhe unë dua ta përshëndes Hasan, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Për herë të dytë në studion e emisionit Pa Gjurmë. Si ndihesh? Mirë, mirë, mirë. Mendoj që thjesht fakti që të thërritëm për herë të dytë në studio, shumë pyetje në mendjen tënde, pse Pa Gjurmë më thërriti? Çfarë ka zbuluar? Besoj informacioni fundi që mbritin emisionin e fundit. Ankthi është gjithmonë i brendshëm që çka ka zbuluar, çfarë do marr vesh, çfarë do dëgjoj. Ne kemi bërë disa kërkime. Un pas pak padyshim do të jap punën tonë kërkimore, punën që ka bërë redaksia e emisionit Pa Gjurmë, por fillimisht më lejo për të gjithë ata që nuk na kanë ndjekur kur ti ishe i ftuar në studio përpara pak ditëve, le të ndjekim një material për të kuptuar historinë e 59 vjeçarit Hasan Sinanaj. Mesditën e sotme në studio do të jetë i ftuar 59 vjeçari Hasan Sinanaj, i cili vetëm pak ditë më parë rrëfeu në Pa Gjurmë historinë e tij dhe është në kërkim të rrënjëve biologjike. Hasani dhe Hyseni erdhën në jetë më 9 dhjetor 1963. Ata u lindën në maternitetin e Tiranës, ku edhe u braktisën nga nëna e tyre Leme Hysa. Menjëherë pas braktisjes, binjaku u dërguan në shtëpinë e Foshnjës, po në kryeqytet, ku qëndruan deri në moshën 1 vjeçare. Fati donte që binjakët të birsoheshin brenda një fisi, ku do mbanin të njëjtin mbiemër. Hasani u birsua nga Hajdar dhe Ankushe Sinanaj nga Lapardhaja e Beratit, ndërsa Hyseni nga çifti tjetër Sinanaj në Kuçov. Me vëllain u rritën bashk, edhe pse jetonin në familje të ndara. Ishin në moshën 14 vjeçare, kur njerëzit i thonin se ishin vëllezër, por ato nuk e besonin, edhe pse habiteshin për shkak të ngjashmërisë si 2 pika uji. Mas të dhënave të prindërve të mi, birsos. E më kanë thënë që më kanë marrë rreth pa mbushur vitin. Pa mbushur vitin. Njëkohësisht u mora unë i pari, mbas 2-3 javësh kanë marrë dhe vllain tim. Edhe ishin të njohur. Brenda një fisi, le të themi. Të lumë bravo. Dhe kështu jeni rritur bashkë me njëri tjetrin. Po thuajse qysh nga mosha 10-11 vjeç. Duke rritur, duke bashkuar se na bashkonin dhe huqjet. Kishim disa huqje të njëjtë. Edhe ngjanim. Se ishin binjak si pikat e ujit. Kam qenë në moshën 10-12 vjeç. Kur kemi në karën për të parë në vesh, edhe nuk e kam besuar. Hasani u rrit me shumë dashuri nga prindrit birsues dhe nuk do ta kishte menduar kur se ato nuk ishin gjaku i tij. Ishte në moshën 20 vjeçare kur Hasanit i vjen letra për ushtar dhe aty zbulon të vërtetën. Për herë të parë, zbulon emrat e prindërve biologjik, Halil dhe Leme Hysa nga Dibra. Më saktë që e lexova me duart me sytë e mi dhe kapa me dorën time letrën kur jam ngritur ushtar në 85 në 6 janar, faktik e shkryeshte Hasan Halil Leme Hysa, Sopot Dibër, vendlindja Tiranë, e mbaj mend si sot. Dhe momenti që e zbulova këtë vërtetë. Aty krijova ndjenjë, ndjenjë të veçantë, me thënë të drejtën. Si u ndjeve? Thashë kur... është e vërtet që unë nuk jam i atyre, pavarësisht se njerëzit flisnin, bënin. Vllai është larguar nga kjo jetë, binjaku, gjysma jote më e mirë, përpara sa vitesh? Para në 2017-ën. Ishte i vetmi nga familja biologjike që ti kishe pranë dhe njihe dhe ishte binjaku. E thjesht kërkoj të di një përardhje edhe thjesht të di historinë, sa do e hidhur të jetë. Nuk më intereson asnjë gjë. Mesazhi i mbërritur në program ka ngjallur shpresa, një dritje jeshile është ndezur për 59 vjeçarin Hasan Sinanaj. Ne duhet të kërkojmë dhe pse jo të udhëtojmë për në Dibër, për të mësuar të detaje, por do flasim me zonjën Lina për të mësuar. Kjo është historia e Hasan Sinanaj, dashumish, histori vërtet e dhimshme, teksa e kemi dëgjuar kur ajo rrëfyer në studion e emisionit Pa Gjurmë, shumë telefonata kemi patur në ditët se që kemi lënë pas informacione të ndryshme, të cilat na kanë çuar në shumë rrugë për të zbuluar pikërisht familjen biologjike të Hasan Sinanaj. Hasan, ke emocione këtë mesditë? E, nuk është e lehtë. Ndërkohë, familjarët kur morë këtë nisëm që
do vije në Shqipëri, do vije në studio televizive, do t'i kërkoje si e pritën, flas për bashkëshorten, fëmijët e tu, familia jote në Greqi. Do në një të drejtë, ata nuk din gjithë asnjëri, vetëm vajza e madhe ka mësuar që unë do të mësoj tukë juve. Doja që t'i bëja surprizë ta dëgjonin nëpërmjet televizionit, se datë ditë kur folëm bashkë para disa kohësh, po, ata vetëm kur e panë nëpër televizion, nëpër YouTube. Nëpër kanalit YouTube. Bravo. Pra, ditën e sotme, ata do ta marrin këtë emision nëpërmjet YouTube-it për ta parë po, dhe për të mësuar. Ndonjë informacion, ndonjë telefonat, kam bërritur? Nga fëmit? Jo, flas nga njerëz që vazhdimisht nga dibrat kanë ardhur, të kanë... Jo, asigje dhe tashi, asigje. Mo nuk më ka marrë njërin telefon, nuk është interesuar. Nuk më ka folur njëri deri në këto momente që flasim të dy. Hasan, unë dua të bëj disa pyetje për të rikujtuar disa pika kyçe të historisë tënde, edhe pse në emisione parë ishe i qartë dhe na i tregove me detaje ato që ti dije. Ti na tregove në studion e emisionit pa gjurmë që nëna dhe babai, që ti përsërisë dhe njëherë emrat e tyre, Zoti Halil dhe Lëme Hysa, Hysa është mbiemri nga babai. Nga babai biologjik flasim. Po. Kanë jetuar në Sopot të Dibrës. Ndërkohë ke pasur dhe dy motra, që logikisht janë më të mëdhaja. Po. Por për dy motrat mësove se si quheshin... E të them të drejten, nuk i mbaj mend, po mësove që ke emrat e tyre, po nuk më kujtohen tashi për këtë momente. Emrat e tyre nuk të kujtohen? Nuk më kujtohen se ka shumë vite që i kam dëgjuar. Emrat e tyre? Emrat e tyre. Aja... Aja, nuk i mbaj mend, mos të dalin shik blof, nuk i mbaj mend se i mësova emrat e tyre të sakt, shumë të sakta, edhe nuk më kujtohen sot në këto moment. Nuk i mbaj mend. Nuk i mbaj mend. Ndërkohë, personat që gjithnjë ti i takojnë nga dibra dhe merje informacione, çfarë të treguan për nënën tënde? Sepse ju mësuat që ata u divorcuan? Kjo ishte u divorcuan, na than xhelozira, e ishte një dhe çik atë që tha ajo zonja ty, ka ndodhur një ngjarje nuk e di, të them që nuk e di. Më vonë baba im është larguar, ka ardhur këtu në Tiranë dhe ka punuar këtu. E ka mësuar edhe të tjetrën që është rëndësishme të dim si e ke mësuar ti historinë. Pra, nëna dhe baba janë divorcuar dhe baba ka ardhur në Tiranë, ata kanë jetuar në kryeqytet sepse ju keni lindur në Tiranë. Ata kanë jetuar në kryeqytet apo kanë jetuar në Sopot të Dibrës? Nuk e di tash këtë, nuk e di. Te nuk e di, po një diçka një rrethant që mësova shumë vonë. Po. E baba jetonte në Tiranë kurse nëna jetonte në Dibër dhe ka mësuar edhe këtë tjetrin që është martuar mbas ndarjes të babait, është martuar mbas 15 vjetësh. A që nëna ka bërë një martesë të dytë? Po. Pra, edhe babai ka bërë një martesë të dytë, mbas feneve të njerëzve. E qartë, pas ndarjes, nëna dhe babai juaj, ndërkohë edhe babai edhe nëna, pra edhe zoti Halil dhe zonja Lëme kanë vazhduar jetesën e tyre, por nëna është martuar pas 15 viteve. Po. Vendi se ku mund të jetë martuar? Ja, nuk e di. Bile se aty në Savër është një... Në Savër të Lushnjës. Në Savër aty ku jetoj unë, është një zonjë. Po. Edhe është nga ato zona të andej, dhe bile se mësot edhe kushëri. Nga punë nga anë nënës. E qartë. Më respekton faktikisht drejt me thënë, jo vetëm ajo, po të gjithë dibranë që kanë ardhur aty, se ka shumë të ardhur që kanë ardhur tashin bazë viteve të 90-të të demokracisë, më respektojnë për dibranë. E qartë, ata a që kanë ardhur aty ardhës. Ndërko, informacionet se se... E një informacion të voglë më dha atëhere, edhe pak një informacion edhe nuk undihem më kjo histori pastaj. Se si shtë thashtë që unë rrimë shumë në Greqi, edhe kur vi këtu, rri nga një javë 10 ditë për problemet tona familjare, për shpinë, për të parë qupën e madhe që jeton këtu. Nuk rri shumë, nuk rri se jam i lidhur me punën. E qartë, e kuptoj qartë që ato informacionet që ti ke marrë ndër vite nga njerëz të ndryshëm të kanë çorientuar, të kanë treguar versione të ndryshme historisht. Po, ja, ajo për shkakun kjo që thaftë dhe zova dhe unë bashkë me juve, e unë nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë këtë. Ti flet për informacionin që na erdhi në emisionin e parë. Nuk e di nëse e kemi regjia. Unë e kam takuar dhe kam folur vetë personalisht me atë zonjë. Nuk e di, e kemi atë informacion që kemi dhënë në emisionin e parë? E ke fjalën për zonjën Lina. Bravo. Zonja Lina e cila ajo sot aty, që dy motrat u rritën nga njerëzit e babait dhe sot janë martuar po në zonën e Dibrës, këtë e kam mësuar. Pra, është i vërtetë cilaj. Nëse keni nevojë për ndihmë, është edhe çik më lart kur thotë që ata janë ndarë në meshër shumë konflikte dhe në atë kohë historia mbaj mend shumë mirë. Dy motrat të Hasanit u rritën, dua të gjej në natë Lena është arguar. Ja, më lejo ta lexoj të gjithën për të. Në dy vajzat.
Mare, ju ta lexoj edhe një herë të gjithën këtë mesazh për të kuptuar atë informacionin e parë që mbriti në studion e emisionit pa gjurmë dhe si vazhduam ne më pas pikërisht me këtë zonjë Lina nga Dibra e cila na ka ndihmuar shumë. Ajo na ka ndjekur dhe thot unë e njoh mirë këtë histori, e njoh mirë familjen. Prindrit janë divorcuar para se binjakët të vinin në jetë dhe jetoni në fshatin Sopot të Dibrës. Pra, vendlindja Sopoti e ke lexuar vetë në dokumentin e ushtrisë. Po, vetëm e vendlindja jote ka qenë Sopot Dibër. Jo vendlindja juaj, ju keni lindur në Tiranë. Lindur në Tiranë. Nënës dhe babait. Çefikata edhe atëhershme, çefikata që unë them ka rënë dorë nga prindit e mi, çefikata që kanë marrë nga atëherë që na birësuan, që fikata kështu sot. Po, ka patur një vendim gjykata në atë kohë. Po, sot vendlindja Tiranë, nuk sot vendlindja Sopot. Vendlindja Tiranë, pra ju keni lindur në kryeqytet, në Tiranë. Po. Por vendlindja dhe vendi ku kanë jetuar të dy prindrit ka qenë Sopot e Dibrës. Po. Nëna e tij Lëme, ka thënë zonja, është larguar tek prindit e saj duke lënë dy vajzat e mëdha tek burri. Edhe këtë informacion ti e ke ditur, e ke dëgjuar. Po. E që dy motrat e mëdha janë rritur nga babai. Nga njerëzit e babait. Sepse nëna dhe babai janë martuar dhe kanë vazhduar janë divorcuar. Jetesën e tyre. Burri i saj quhet Halil, ti e ke lexuar vet në certifikat që emri i babait ishte Halil. Janë ndarë me shumë sherrë dhe shumë konflikte në atë kohë dhe mbaj mend mirë këtë histori. Dhe ju më treguat Hasan që keni dëgjuar një version që babai ka qenë shumë xheloz, kanë patur shumë konflikte, zënka. E, siç të thash më përpara, që nga gojëdhëna të shihën këto, po këtë, më falni. Po. Ti këtë që kanë pas një konflikt të vështirë dhe të madh, e kisha dëgjuar, po e në një moshë të re dhe më duke pa besueshme. Që prindi mund të ishin ndarë në një formë se e nuk është si sot që çiftet ndajnë kollaj, atëherë ishte shumë e vështirë të ndajësh te një çift. Vetëm kur të arrinte në ekstrem, kur themi, e qartë. Mund të ndajështë. Edhe pashi që lexoj aty, është e besuar se kam dëgjuar nga një zonjë. Nuk e di, jeton me ajo zonja sot, nuk jeton dot, po këtë dhaf e kam dëgjuar dhe unë. Po kam qenë mosh të re. Mund të kem qenë mosh 22, 23, 24 vjeç. Të kuptoj. Po nuk mu, ja, sot e kësaj dite që jam sot, po vetëm po vetë 60 vjeç, sot e më bind edhe merë në mend që kjo ngjarje është e vërtet. Edhe se si që thot zonja. Zoti Hasan, ne kemi folur... Se... Po. Familia jo në ndej, e qike njohër. Ka një qikemër. Hysa. Dhe mi mërë Hysa ka një qikemër. Dhe, edhe të fmitë e mi, a, se harrova të thoshja. Po. Edhe fmitë e mi janë interesuar për këto probleme, për këte... për këte njarin time. Donin edhe fmitë të dinin. Të vërtetën e babajtë të tyre, po. Kush është familia. Po. Edhe fmitë donin. Përshon, kur ta konë njohë nga jeti nga Dibra. Rasist. O, unë kam baba nga Dibra, thosht e qunat fmit. E qartë. Apo vajzat. E kupton, edhe fmit bëshin kureshtar edhe doni të njifnin. Njerëzit familjen e babajt. Lesë, kam vajzën e dytë, jo vjerën e kësaj qupës, po? E vajzën tjetër të dytën, e, ajo është e gjatë, edhe asaj thonë të gjithë si fisa ne atë ku ka shmartuar ajo, është shumë e gjatë, a ka njara edhe thonë këta, kjo është tamam maloke, se shumë e gjatë. Ka Dibra nga vendilinja. E, nga vendilinja. Zoti Hasan, ju e keni ditur që kur kam lexuar letrën tuaj dhe që në momentin që ti je lidhur me mua në lidhje Skype nga Greqia, më ke thënë që kam dy motra. Dhe informacioni që zonja Lina na solli e vërtetoi që ke dy motra. Më të mëdhaja. Ha, më ka më kishë thënë dhe të këtë që njëra kishë qenë fëmijë e njëra mësuese, se sa është e vërtetë tash nuk e di. Ne e kemi takuar zonjën Lina. Zonja Lina jeton po në zonën e Dibrës. Pikërisht nga fshati Sopoti i Dibrës dhe ajo e njinte mirë historinë e nënës tuaj zonja Lëme dhe babait dhe na tregoi gjithë historinë e plot. Ndaj ne udhëtuam drejt Dibrës për të shkuar dhe për të gjetur dy motrat e tua. Ti më the pak më parë që nuk i kujtoj emra se dikur mi kanë thënë si quhen. E sakt, po nuk i mbaj mend sot. Do t'i tregoj ju në këto momente si quhen. Namire Imeri, sepse është e martuar, dhe mban mbiemrin e burrit, po? Quhet motra jote e madhe. Si, si? Namire Imeri. O, që nuk më ka thënë këto emra. Dhe a jeton në fshatin Zall Strikcan të Dibrës. Kjo është e sakt. Dërsa motra tjetër, quhet Fitore Puça.
kurse këtë emër e kam dëgjuar, Vitori. Kjo është motra e vogël. E dyta në renditja, dyta. Fitore, dhe jeton në Zall Sopot, aty është martuar. Në rrethinat e rrethinat fshatrat të ty vërdall. Fshatrat që janë afër me njëra tjetrën. Ndërkohë, gazetaria Xhila Durishti u nis më një herë. Nuk e di nëse i ka takuar apo jo, çfarë kanë thënë. Por do kthehemi të dy nga monitori dhe shikojmë udhëtimin e pagjurmit drejt dy familjeve të motrave. Regjia të na ndihmoi. Ky mesaj vendosi në lëvizje stafin pa gjurm ku pas takimit me zonjën që dha informacionin, unisën të vendosur në veri të Shqipëris. Pa gjurm mëngjesin e sotëm do të udhëtoj drejt Ibrës për një mision shumë të rëndësishëm. Na ndiqni. Në bazë të kërkimeve, u arrit të mësoheshin emrat dhe fshatrat ku jetonin dy motrat e mëdha të Hasanit. Ato quhen Namire Imeri dhe jeton në Zall Strikçan, si dhe motra e dytë, Fitore Puca, rrin në Zall Sopot. Pas disa orësh udhëtim, ne kemi mbërritur në fshatin Zall Sopot të Dibrës. Nga kërkimet tona dhe nga informacionet që kanë mbërritur në redaksinë e emisionit pa gjurm, ne kemi zbuluar se motrat e Hasanit janë të shpërndarë në disa fshatrat e ndryshëm të Dibrës. Le të shkojmë dhe t'i gjejmë. Shiva e shpia e bardhë, do futin nga sipër. Ajo e bardha që ajo e bardha. Ajo e bardha që është më, po do futin nga sipër, edhe aty është hyrja. Fitoria është një nga ato dy motra, po e dyta jo e para. Tani këtu faktikisht s'ka asnjë tjetër. A më kupton? E kuptoj. Kjo për arsye shëndetësore. Fitoria ka shku ke djemt. Në Itali. A më kupton? Edhe faktisht nuk të s'ke njëri tjetër. Pas afro 2 orë udhëtimi, gati për të trokitur tek motra Fitore Puca. Ndodhem në shtëpinë e Fitores, ku aktualisht nuk ka asnjë njëri, pasi Fitoria ndodhet në Itali tek fëmijët e saj. Ndonë se Fitoria nuk ndodhej në shtëpi, kërkimet e stafit vijuan për të gjetur motrën tjetër të Hasanit. Nga fshati Zall Sopot ku ndodhej Fitoria, udhëtuam drejt fshatit Zall Strikçan, ku jeton motra tjetër Namire Imeri. Ne kemi mësuar se zonja Namire jeton fiks tek shtëpia që ndodhet mbas shpinës time dhe uroj që të na presim mirë. Le të shkojmë dhe t'i trokasim. Përshëndetje. Si jeni? Familja Imeri? Zonja Namire? Ku ndodhet zonja Namire? Unë jam një gazetare nga emisioni Pa Gjurm. Doja të takoja zonjën Namire. Ja, nuk ka këtu. Jam nusja Çunit. Vënohet? Ka hik prej djesë di, për zonjën. Ku ndodhet? Në Bulqis. Të mu këshu i lartë, plak e vjetë mu i lartë këshu. Zonja Namire nuk ndodhet në shtëpi për momentin, por ndodhet e kvajza e saj në Bulqiz. Ne do tentojmë të shkojmë atje. Unisëm drejt Bulqizës, ndërsa pas disa minuta shërrug dhe kërkimesh, pa e gjurëm bërite në shtëpin e vajzës e Namires, me shpresën për ta gjetur këtë të fundit aty. Në fund të shpia, më kjo është buzrugë. Kemi ardhur tek shtëpia e vajzës e zonjës Namire. Unë do të trokas dhe uroj që ta gjej Namiren këtu. Si jeni? Sa ka ndodhur? Mirë, kërkojnë zonjën Namire. Ndodhet këtu? Ju jeni vajza? Dini që ku ndodhet zonja Namire? Në Zall Strikçan. Isha, por nuk isha ti, se më thanë që është e vajza. Personi që i kërkon është vëllai i zonjës Namire. Ai ju ka mbesi, bie. Ju... Ashtu si thot ai, normalisht se më ka mes. Ju vetë keni dëshirë, do më thëmë, për ta njohur? Pra mund pranu mami imu. Me gjyshën tuaj, keni jo, pas kontakte? Na nuk kemi pas, se ku kemi lindun, ato kanë qenë të dy da, gjyshi ka pas vdeku se maj me më fare, as gjyshën pare se se fare, shu që së... E kuptoj. S'kam që me fëllë ma te, për mu shefin bëhat, ishala. Ose historinë e gjyshës tuaj ju e dini? Nuk e dim se nësë në kanë të rëgua si gjonë, në në karë si bomë, kërë e kemi në gjuhë.
Kur e keni dëgju? Me 7 mars mos gabë, ka qenë dita. Po? Kur e ka thonë raport TV. Nuk e di nëse është e vërtetë, se gjyshi ka qenë martu shumë herë. E kuptoj. Ju e keni ndjekur emisionin atë ditë? Normal. Se po? Po, nuk e di, është e vërtetë. Nuk e di. Ju e keni parë zotin Hasan në televizor nga ngjashmëria ose ka ngjashmëri me nënën? Unë në gjyshin tim nuk e maj me në fare, them shpirtnisht. Kurse mami ima ata nuk ka ngjashmëri. Po mami juaj kur e pa emisionin çfarë tha? Nuk e di të sigurt, a e di se di se na nuk ja kemi bot ditën. Mami juaj është e smur. Normal se vu nga zemra, nuk ja kemi bot ditur fare. Ju më para nuk e dinit që nëna juaj kishte edhe dy vëllezër. Jo, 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 jo. Se kemi ditë fare. Mami ima rrit nga çuni xhaxhi vet. Nuk e di. Ana ata din për dal. Unë po ju bëj një ftesë. Zoti Hasan do jetë në emision një ditë dhe nëse ju doni ta takoni nga afër, të vini në Tiranë në studio për ta takuar nga afër. Ju mund t'ja përcjellni këtë mesazh edhe nënës tuaj, zonjës Namir, nëse ajo dëshiron. Nëse ajo është po, pse mos ta takojmë? Nuk dihet nëse motra apo mbesa e Hasanit e kanë pranuar ftesën për të ardhur në studion e emisionit Pa Gjurmë për të realizuar takimin e shumë pritur. Hasan, e di që je ngarkuar shumë nga ana emocionale. Arritëm takonin vetëm një prej mbesave të tua, që është vajza e Namires. Namirja është motra e madhe, dhe është e madhe në moshë dhe ka probleme shëndetit të saj, fizik. Ndërsa motra tjetër, Fitore, jeton për disa kohësh në Itali te fëmijët e saj. Si mendon, ka ardhur ndo kush sot të të takoj? Do kisha shumë dëshirë. Është e pa mundur, është e pa mundur. Problemet e tyre shëndetësore, unë do kisha shumë dëshirë. Kisha qef të përballesh. Hasan, më ditën e sotme, asnjëra prej motrave nuk ka mundur dot të vi. Në mundin, probleme shëndetësore, kushtet. Besa na kalon një numër telefoni, ku unë do t'ja vë në dispozicion, që ti të flasësh me motrën e madhe Namiren. Ato e këshin pare emisionin, e dëgjove dhe në intervistë, dhe ato nuk e njëni fare gjyshen pra nënën tuaj, zënjë Leme. Gëstarja gjeldurisht i kështë pyetur, gjyshi kështë vdekur shumë herët, tha, nuk e njënin, dërsa me gjyshen nuk kanë patur asë njëherë kontakt. Pra, të dyja motrat, që në momenti që nëna juaj është larguar, dhe i kalën të këdera e bashkëshortit, ajo nuk ka shkuar kur t'i takoj dhe nuk ka pasur kontakte, nuk i di marsyet qëfar ka ndodhur me jetën e saj, por ato asë njëherë se kanë takuar nënën e tyre. Pra ato nuk kishin informacion për nënën tënde, sepse gjëja kryesore që Gjila ka pyetur do në të merrte informacion për zonjën Lëme, si vazhdoi jeta e saj. Por fatkesisht, ato nuk kishin asnjë informacion dhe nuk e kishin takuar kur në jetën e tyre më, si kurse edhe ju që jeni në këtë studio, që nuk e takuar asnjëherë nënën tënde. Ndihesh mirë? Ngjarje e vështirë, me sa kuptoj gjithë këto dhe sa dëgjova, shumë ngjarje e vështirë. Por besoj që fakti që pe këtë material vendet ku jetojnë dy motrat, emrat e tyre i mësove, e di se ku jetojnë tashmë, kemi një numër kontakti që u bëm ne uralithse, ku mund të flasësh, besoj të qetëson pak.
Më shqetëson shumë, jo pak. Kisha dëshirë të flisja, po dëshira më e madhe ishte të shifja, të njifja. Kisha qef të ngjaje me ndonjë. Kisha qef. Unë jam e sigurt që me fjalë ta thosha me gjithë me plot gojën time motër. Ti thërrisje motër. Po. Unë jam e sigurt që ato mes ditën e sotme janë duke na ndjekur, sepse janë njoftuar, ne kemi trokitur në shtëpinë e tyre. Dhe ato e dinë që ti sot je në studio. Ato se kanë ditur ekzistencën tuaj. Edhe bëj një fakt të ditur. Ato nuk e dinë. Si nuk doli një njeri të na kërkonte. Jo tashi, po shumë vite. Një njeri që dinte ngjarjen, një njeri që ti shtynte kurreshtja, ku përfunduan këta fëmijë. Ti shtynte një diçka, një dhimbje gjaku, një dashamirësi, mirësi. Ku përfunduan këta fëmijë? Ishim të edukuar, përfunduan rrugëve, përfunduan burgjeve. Ku janë? Ku ndodhen? Edhe fakti më ka rënduar këtu të them të drejtën. Qysh nuk dole njëri të kërkoj? Të besoj për këtë pjesë. Ku janë, si të thash më përpara? Janë me shkollë, janë bërë rrugëqër, janë bërë hajdutër. E kam përfunduar, si të thash, burgjeve, se jetat ka të papritur të veta. Pavarësi se ne eram në prindër shumë të mirë, që ne u munduan me mënyrat e tyre, e mbaruam shkollat, mbaruam të djeqaret, e eram e dhlaji mbaruaj të mesmen, unë nuk e mbarova. Se këshu ishte i problem. E qartë, e qartë. Ma prezentove që në emisionin e parë që dy gur bashkë nuk kam lënë. Edhe jeta, si thonë asaj, po më bënd të përshtypë edhe vëllai me thoshtë gjithmonë këte. Jo vetëm ai, po dhe unë, edhe unë dhe ai. Po. E thoshim gjithë, po qysh nuk doli njëri të kërkoj të thot, ku janë ta fëmi? Ku përfunduan? Mirë ta njerëzit, ajo nën, ku është dukë? Asan, ne nuk e dim çfarë ka ndodhur me jetën e saj, por ne arritëm të kuptonim. Arritëm. Inshallah qofsha, më fal. Inshallah qofsha unë i gabuar që e rëndoj në këtë moment se ajo është në varr, unë jam gjallë. E jam unë, inshallah qofsha unë i gabuar, nuk i di të rrethanat, jeta, mënyra e jetesës jetoj gjatë viteve. Nuk dim, e nuk vërtet. I dim gjë. Ndërkohë nga vetëm ajo shpirti i saj dinte ngjarjet e saj. E vërtet, nga takimi që patëm me mbesën pra me vajzën e Namires, motrës së madhe, dhe nga bisedat që mësuam edhe aty në fshat, nëna juaj, zonja Leme, së bashku me bashkëshortin, ka sjellë një jetë dy vajzat, pra dy motrat e tua, Namiren dhe Fitoren. Më pas ata janë divorcuar, që do të thotë vajzat nuk ishin djeni për ekzistencën tuaj që keni ardhur në jetë, dhe nuk dihet ende nëse babai juaj është si sakt Halili apo dikush tjetër. Halili apo mund të jetë një tjetër person. Ato nuk e kanë ditur realisht që nëna e tyre solli një jetë binjakët. Ato nuk kanë ditur asgjë se si vazhdoi jeta e nënës së tyre. Nuk kanë patur asnjëherë kontakt, edhe pse u rritën, u martuan dhe sot janë bërë vetë gjyshe. Nuk e kanë çik përshtypje për ne, për shikoj atë zonjën. Kam çupën e vogël, janë çik kështu, ka fytyrën e gjerë dhe hun. Flet për mbesën, për vajzën e Namiras. Ai është gjaku juaj, normalisht e Namiria. Pashë çik që se kemi çik soj që mbajmë çik, na ikën çik hunda për pjetë. Hunda për pjetë. Ndërkohë, edhe nëse se Halili nuk është baba juaj biologjik, ti e ke prap motër. Po, ke motër prej nënës, si Namiren dhe Fitorin janë motrat e tua. I ka sjellë një zonja Lëme, është nëna juaj. Ti që parë më bëre shumë pyetje, si nuk erdhi dikush na kërkonte? Si nuk erdhi dikush na thoshte të vërtetën e kësaj historie? Nga vim dhe kush jemi. Realisht të pyetje kemi bërë dhe ne në zyrën tonë. Kush janë, nga vim. Sepse ne mësuam gjysmën e historisë, ti erdhe në studio të kërkosh nënën tënde biologjike. Dhe ne arritëm në gjysmën e historisë që nëna u divorcua, mësuam jetën e saj, të shkuarën e saj, por jo historinë tuaj. Sepse ju keni ardhur në jetë pas divorcit, dhe ju keni një tjetër histori, një tjetër Një tjetër rrethana. Dhe filluan punën tonë kërkimore. Gjila ka qëndruar me orë të tëra
në ato fshatrat e Dibrës. Dhe ne e mësuam të vërtet çfarë ka ndodhur me nënën tënde, zonjën Leme. Nuk e di nëse ti je i gatshëm. Po, do ta mësoj të vërtetën. Le të jetë e hidhur sa doj. Nëna juaj... Le të jetë thuaj, shprehu lirshëm. Pas divorcit me zotin Halil, pas shumë konflikteve, u detyrua të lindë dy vajzat e vogla në atë kohë, dhe u largua dhe u kthye në familjen e saj. Vajzat u rritën nga njerëzit e babait, Halilit, Halili babai tyre, sepse Halili nuk është babai juaj biologjik, dhe Halili vazhdoi jetën e tij duke u martuar dhe solli një jetë fëmijë të tjerë. Nëna juaj, për shkak të disa konflikteve dhe në familjen e saj, sepse ishte një familje madhe që kishte vetëm vajza, dhe prindit e saj kishin prona dhe ishin familje shumë e pasur, u detyrua që motra e madhe, pas divorcit, ta mbante në shtëpinë e saj. Ajo ishte martuar, kishte fëmijë dhe e mori zonjën Lëme në shtëpinë e saj ta mbante. Asa, ndoshta ajo që ta ndjeu zemra, ajo është e vërteta. Nga një abuzim seksual, ju keni ardhur në jetë. Në të kushte, nëna juaj u dërgua nga prindit në Tiranë për ta mbuluar ngjarjen. Sepse ngjarja kishte ndodhur brenda familjes. Dhe ishte e rëndë. Dhe ju erdhët në jetë këtu, në kryeqytet, lindën në kryeqytet dhe u detyrua t'ju linte në jetimore. E kishte të pamundur t'ju merte dhe të çonte në fshat. Nuk donte të prishte një tjetër familje. Sepse ju keni baba biologjik, burrin e tezës. Nëna juaj pasi mblodhi veten dhe kaluan vite, u martua. Po në zonat e Tiprës. Dhe solli në jetë dy djem dhe një vajzë. Ajo ju ka kërkuar pasi krijoi familjen e re. Por do ta kuptoni. Ajo sot është larguar nga kjo jetë. Sa të vështire ka patur nëna juaj. Momenti që është abuzuar seksualisht, mbeti shtatë zanë dhe usolli ju në jetë, nuk mundi do t'ju riste dhe nuk mundi do të fliste kur në jetën e saj për ju të dy, duke mbajtur një sekret, si për ju Hasan, edhe për vllajin tuaj. Ti ke dhe dy vlezër dhe një motor që nëna ka sjell në jetë nga martesa e saj e dytë. Dhe Gjilda i ka gjetur. Ka ndenjë në gojkyqur tërë jetën e saj për neve. Pa, jeta detyron kushti jetës të detyron të bësh pamundër. Por mos ta paragjykojmë, ne nuk e dim sa ka vuajtur. Jo, nuk e paragjykoj. Zemra e asaj nëne. Unë të thashë dhe në fillim, zonja Odeta, që sa do e hidhu t'ishte historia, unë kësha që ta mësoja nga goja saja. Le t'ishte si donte, jeta ka të papritur të saja. Ajo që i ndodhe saj, mund më ndodhe dhe mua sot. A ke qef të njohosh dy vlezri dhe motrën nga martesa e dytë e nënës? S'ka problem, pra vlezë dhe mija në të. Pa tjetër që janë... Motra ime është. Pa tjetër. Sepse Gjilda i ka gjetur... Nëna ime i ka lindur. Nëna jote, zonja Lëme. Nuk i ka lindur dikush tjetër, që si kramat në gjak. Gjilda ka kërkuar shumë, dhe unë dua të prezantoj me emrat e tyre. Gëzim Lagaci, sepse nëna juaj u martua në familjen Lagaci. Në pikërisht në fshatin Strikçan. Strikçan të Dibrës. Aty u martua, po në fshatrat e Dibrës. Dhe solli në jetë,
djalin e parë, Gëzimin, Gëzim Llagaçin, i cili jeton në Bulqiz. Lindita Llagaçi, që është motra, jeton në Zall Sopot, dhe për ironi të fatit, jeton afër motrës së saj, sepse edhe këta tre fëmijë i kanë motra, dy motrat nga martesa e parë. Sakt. Si dhe Dylber Llagaçin, i cili dhe jeton në Strikçan. Dy vlezrit dhe motra. Nga martesa e dytë e nanës në familjen Llagaçi të Dibrës. Është motra e madhe, vllai. Zonja Odeta. Dhe nuk mundet të merrni një fotografi nga nana. Të kishit një fotografi të paktën t'ia shifja fytyrën. Patjetër. Rrofsh, faleminderit. Kërkesa e parë që ti ke bër është të kërkosh nënën biologjike, të mësosh të vërtetën tënde, historinë e familjes tënde dhe gjatë rrugës ne kemi hasur gjithë këtë histori goxhatë ndërlikuar. Por do kaloj dhe të nëna, sepse me ato të mbyll programin, ti pra të ke ardhur në studio. Po. Por Gjilda do thash i ka takuar personalisht. Ndoshta ata e kanë ditur këtë histori, nuk e kanë ditur. Besoj që je kurioz ti dëgjosh çfarë thon. Je kurioz? Do t'i dëgjosh çfarë thon dy vëllezrit e motra? Po. Mirë, e ndjeki materialin. Ju prezantoj, unë jam një gazetare nga emisioni Pa Gjurmë. Dhe ndodhem këtu pasi në redaksi kam vërtetuar një letër nga një 59 vjeçar, i cili kërkon rënjët e tij biologjike. Nëna juaj quhet Leme? Nuk e di nëse ju jeni në dieni të historisë së saj, që ka pas edhe dy binjak që i ka dhënë në jetë more, kur kanë ardhur në jetë. Tani me kash po e mbyllim se nëna ime nuk jeton. Ngusho dhe me. Me kash sa ko ka që ka ndëruar jetë? Ka një 7 vjet. Ngusho dhe me. Përndesh shumë nga na juaj për ndërsimin e për gjitha. Por nuk... Ju jeni në dieni të kësa historie? E di, historinë, në di, po nuk... Jeni interesuar për të njohur vëllezërit e tu? Jo, si jam interesuar. Dëshironi ta shihni imazhin e ti? Po, më të shof. E shof. Tani nuk, një për një, nuk ashtu, nuk di, kam vllain ashtu, di se si, do të bëjmë menën, do të japim një përgjigje për këtë punë. E kuptoj, por ti vetë, si vëlla, ke dëshirë të takosh, të njohësh, të flasësh me të? Po, në tani nuk kam, nuk di që më të thonë, përdej sa është shumë e vënu kjo punë. Shumë sepse i ka vite që ju kërkan. Nuk di që më thonë, për momentin. Unë duat ju bëj një ftesë, nëse ju dëshironi që të takoni nga afër vëllain, a i do jetë në studio, dhe nëse ju dëshironi që të takoni nga afër, të vini. Po që se është u, ftesën në do të pranoj, edhe do të folim. Se ka qenë martu u popë, se ka lonë fmina, se ka thonë kush këtë lafë. E dim vetëm për këto këheset, ka një dy motra këtu, për këto dija dim. Ju keni kontakte të rregullta me motrat? Jo, yes, s'folim fare në me këto. Njëna këtu në zasë, po këtu afrë me e ke po të lartë, qëtëra është në zasë si kënë. Po pëse nuk keni kontakte? Nuk kemi kontakte, se nuk prane në të thotë, pëse në kalon nona, nuk folin me mu. Ju jeni të interesuar për ta njohur vllain tuaj? Unë se di, për zotin, unë jam me e para, për këtë një qarë thotë në ato qërë, kumë në dy vezën qërë unë. Ti, si motër, ke një mesaj për t'i drejtuar vlajtë të ndo, t'i thuash diqka? Unë suni thejmë se sëmë pra në buri. Thotë unë nuk një vlaj, unë një fshetë të dy si keja. Sëmë pra në buri, sëmë një me martume. Ky është vlaj juaj? Po, po, shofë. Ka në gjashmëri me nënën t'i paret? Po, i thëmë ajë duket, po. Unë duat ju bëj një ftesë. Po? Ajë do jetë në studio një ditë. Nëse ju dëshironi të atakoni nga afër, të flisni me vlaj nga afër, po? Të vini në studio. Në Tiranë. Pa. Pa më regu. Ma, ta bëj me në të shte me dy vlezni, si ku? Ka pas një martes më përpara, por nuk kalon hmi në kështon si thotaj, në hmi rruga shumë. Sepse ajo e ka braktis një timore në momentin që ka sjell në jetë. Nuk e di. Kishe në nga gjatë, nështë, do më mërshën vesh me to. Në nga ka vdekë, shu që nuk mërën më atë po më. Ka i ka i ka.
Hoqës. Ka i ka jo ko, po vlaj ngelet. Nuk e di, o zdi i gjem prate. Nuk e një t'interesu? Ja, ja, absolutisht. Absolutisht. Nuk do një tash i një as imajin? Ja, ja, ja. Sa i nuk as një faj prate ja, që ka ndohë? Ja, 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 nuk e di gjem se që ka ndohë. Nuk e di. Kishtë e kujtuaj? Kishtë e kujtuaj? A i ka kërku gjithmonë? Ku ka kërku gjithmonë? Në këtu kemi qenë gjithë, në ne kemi di që ishka kodë, mape. A nuk e ka ditë? Ka taku njës qitë, tonë, njës tafën tonë, ka taku në dursë. A i s'ka drejtë farësët, ka maruaj e po, që thuj, miru pafshën, thuj. Dekord? As fotografia gjë nuk japëm ati. Në këtë kërkuaj në kështë gjithë me kohë jësët, miru pafshën, ka lëshën. Teksa ishim në kohën e reklamave, isha duka folur me Hasanin, dhe vërtet u trondite teksa mësove këtë gjithë vërtetën e familjes tënde. Besohet aja të mësosh një njarje kaj të vështirë edhe në shumë vite. Dhe mos them, kalojnë 60 vjetë, nuk është e letë. Po, prapësisht 60 vjetë. Se jam dhe një mosh madhore tash, nuk jam dhe i ri 15-20 apo 25 vjetë që mund të kalosh letë. Si që kalova në ato vite kër i mësoja njarjet ose pysnit, po që tash i mësohet vërtetën që paskat. Djeni që kishe dhe dy vlezë dhe një motër tjetër nuk e dije? Jo. Nuk e di e këte informacion. Jo. Ma të zinit njëra të foton e dy vlezëve dhe motrës Hasanit, me vlajnë e vogël në gjaje. Pavarësisht aty nuk duket mirë, po kishe një gjashmëri me vlajnë e vogël, me gëzimin. Po, e saktë, të heqë qikë. I dëgjohem e vëmëndje të tre të kësa folën, vetëm Dylberi e ka ditur eksistencën të uaj. Që nëna kishtë si një jetë binjaka dhe i kishtë e lënë, ndërsa lindita dhe gëzimi nuk kanë ditur asgjë. Dhe folje ati ishte qik me tërhequr faktikisht. Nuk folje si këta dy tjerë që jo kam burin, jo nuk e di, ose e titri tha nuk ka pun me neve. Kurse këj folje dhe fjalë më të mira, më të sakta, se ka ditur një gjarin, ose dikuri ka të nëna që një fjalë që unë kam nënë dhe dy fmi. Para ka i vitesh, ma do mendja ta janë moshë sot, me sa shofun aty ke 20-25 vjetës, se jam unë 60 vjetës sot. Po. Nuk jam më të mëdhenj, nuk i kanë arritur të 5 vjetat. Ja, se po të bëjmë logarit, janë sigurisht për atë moshë. I qikë për lapës, jam i qikë i sakë. Hasan, si që të rëndit e ti, me ndohë që edhe gëzimi dhe lindita u të rënditëm. Kur ne shkuam dhe ju të reguam, sepse Gjilda për posë këtyre gjirimeve të shkurtrar që ne dham vitën e sotme, ka folur më gjatë. Ta dëgjojmë dhe njëherë Dylberin? Okej, regjia, i lutem edhe njëherë e kërkon Dylberin, zoti Hasan, vlajnë e ti, ta dëgjojmë dhe njëherë që farë thot Dylberi. Bëjmë gati dhe dëgjojmë. Në prezentojmë, unë jam një gazetare nga emisioni Pajgjurëm, dhe ndodhem këtu pasi në redaksi kam vëritur një letër nga një 59 vjeçar, i cili kërkon rënjët e ti biologike. Nëna juaj quhet Leme, nuk e di nëse ju jeni në dijenit të historisë së saj, që ka pas edhe dy binjak që i ka lënë në jetë i more, kur ka në ardhur në jetë? Tani me kaq po e mbyllim se nëna ime nuk jeton. Ngushë Leme. Sa kohë ka që ka ndëruar jetë? Ka një 7 vjetë. Shëllime. Ndërë shumë nga na juaj për ndërësimin për gjithë. Por nuk... Ju jeni në djeni të kësa historie? E di historinë, në di, po nuk... Jeni interesuar për të njohur vëllezërit e tu? Jo, së jam interesuar. Dëshëroni të ashtë një imazhin e ti? Po, më të shofë. E shofë. Tani nuk njëherë për njëherë, nuk di, kam vladë, di se si, do të bëjmë menën, do të japin një përgjigje për këtë punë. E kuptoj, për ti vetë, si vëlla, ke dëshirë të atakosh, të njohësh, të flasësh me të? Por në tani nuk kam, nuk di që më të thonë, përdej sa është shumë e vënuar kjo punë. Sepse i ka vite që ju kërkan? Nuk di që më thonë, për momentin. Unë duhet ju bëj një ftesë, nëse ju dëshironi që të atakoni nga afër vëllain, a i do jetë në studio, dhe nëse ju dëshironi që të atakoni nga afër të vini. Po që se është,
Ftesë nuk do ta pranoj, edhe do të folim. Se ka qenë martu u popë, se ka lonë fmina, se ka thonë kush këtë lafë. E dim vetëm për këto... Dylberin, ndërkohë dua të informoj që nëna ka jetuar me Dylberin dhe të shtëpia e Dylberit ka ndruar jetë. Pa ne ka marrë... Ma to mendja muha... Sekretin e saj ka të reguar djali në fund. Atë sekundat e fundit, momentet e fundit para se të vdisti. Se aty ka jetuar me atë pra ne, thot e dia. Asan, ti dëgjove të tre dhe pasi Gjilda është larguar, ata janë takuar të tre. Vllai i madh, vllai tjetër dhe motra për të diskutuar historinë. Ata nuk doni të vini ta bëni publike takimin, por padyshim të presin dhe kanë lënë numrat e telefonit që unë do t'i jap pas kuintave si numrin e gëzimit Lindidës dhe Dylberit që ti t'i takosh dhe të flasësh me ta. Edhe pse sot për herë të parë mësove në program ekzistencën e dy vlezërve dhe një motër tjetër. Ndërkohë të dy vlezrit dhe motra, pra flasë për gëzimi Linditën dhe Dylberin, jetojnë shumë afër me dy motrat më të mëdhaja nga martesa e parë, me Namiren dhe Fitoren. Dëgjohet Linditën që sa që kemi jetojnë më afër, kemi kërkuar, por nuk kanë pranuar. Po, dy motrat, thjesht fakti që nëna nuk i takoj, nuk qëndroj pranë tyre, ato vendosën që edhe me fëmijët, me motrën dhe me dy vlezët tjerë, mos kishin kontakte. Jetojnë shumë afër, fshatrat janë shumë afër, por nuk kanë kontakte. Dy motrat e mëdha nuk kanë kontakte me tre fëmijët e tjerë nga martesa e dytë e nënës. Nëna jote, zonja Leme, ka ndruar jetë në vitin 2016, pikërisht në fshatin Strikçan, të shtëpia e gëzimit, jari të saj, gëzim Lagacit, dhe prejet në varezat e këti fshati. Ne i kërkuam një foto, zotit gëzim, a i nuk ishte, nuk dua ta besoj që nuk donte dhe na i jepte, por nuk i ndodhe një foto. E kërkuam dhe vllai tjetër, por a ishte pak sa më i rrep dhe nuk donte dhe na i jepte një foto. Ti për herë, në studion e emisionit pa gjurëm, më ke kërkuar të kemi një foto të nënës ta shikoj. Shkoj kush është nëna ime. Dhe Gjilda shkoj tek varezat e fshatit. Aty ku prejet nëna jote që prej vitit 2016. Kthehemi dhe shikojmë. Janë varezat e fshatit. Dhe Gjilda është munduar mbi ato plaka të lexoj dhe të gjej emrin e Lëme Lagocit. Por fatkeqësisht, po të shikosh plakat, janë pa foto. Dhe varri në nësë tuaj nuk kishte një foto. Unë kam bërë të dy dhe ti, zonja Odeta, të prindërve që më kam birësuar, ja kam bërë qivure të dy dhe me fotografi. Edhe kam shkrytur kujtim nga djali. Bile s'kam fotografi, e kam atë në telefon të nënën se të babaj. Por unë jam e sigur që ti kur ti takosh dy vlezri dhe motrën, ata do t'a vërë në dispozicion i fotot të nënës. Ti do t'a shikosh nënën tënde. Ndo shta kjo histori që u kërkua dhe u zbulua nga pajgjurëm, nuk dije nga ju, nuk dije nga fëmijet e vejgjel, por nuk dije jas nga fëmijën nga martesa e parë. Por kjo është historia e dhimshme në nështuaj. Shumë e dhimshme dhe ndërlikuar. Dhe besoj që gjitha të pyetje që ke bërë, sot ke një përgjigje. Dhe vonuar, Biles, po. Nuk duat të mbaj më gjatë, sepse di që i ngarkuar plot nga ana emocionale, nuk ndihesh fort mirë. Por e mësove të vërtetëm, uroj që të dëtosh shumë shpejt drejt Dibrës, apo të lini një vënd takimi për të takuar, dhe uroj të takosh me familjen tënde biologjike, si me dy motrat e mëdha
nga martesa e pare e nënës, por dhe me tre fëmijët nga martesa e dytë. Hasan, ndihesh mirë? Rof, falenderit. Të falenderoj që të pata sot në studio. Të falenderoj shumë për mundimin dhe për respektin. Dhe që është e lumtur për gjithë të misionin që bën për njerëzit. Të falenderoj për besimin që patet e këne. Pak zoni misionin edhe tjeni të lumtur për te që bëni. Edhe unë të uroj lumturi në familjen tënde, ti ke një familje të madhe në Greqi. Bëni një diçka të veçantë. Ka shumë familje, jo vetëm unë, po ka dhe shumë familje që janë praktisur nga problemet e ndryshme familjare, apo nga gjendja ekonomike, apo nga gjendja xhelozit, apo nga rrethana më të ndryshme, siç e thatë dhe juve, braktisë fëmit ose braktisë nënat. Po, unë si Hasan, nuk e di. Mua po të më kështë ndodhur, se, si të thashtë dhe parë, si ndodhe, se mund të më ndodhe dhe mua sot, jam 60 vjeç, apo fëmime të mi, nuk më përqen këto njarje, po unë do t'i kërkoja, nuk do t'i lija. Në Amerikë t'ishin ati doja do t'i gjeja. Hasan. Le t'i shëndodhe qa do t'i ndodhte. Të pak të në ta dhja që janë mirë, e le t'i shëtë të rrisë një baba tjetër, janë mirë, jetojnë edhe janë sigur t'atje ku janë. Për ne të dy sot jetojmë në 2023-in, bëhet fjalë për 1969-ën, dhe kohët kanë ndryshuar. Shumë. Mos ta paragjykojmë të ndjerën, në 90-ën, që prehet pikrisht në këto vareza, nuk se nuk e dim se sa ka vuajtur shpirti i saj, gjithë ato vuajtje që ka kaluar në jetë. Po ti, unë kuptoj një gjellë këtu që kur ka marrë një fotografi tonë dhe ka thënë që si ka mundësi janë gjallë, diku i ka, ajo është interesuar dhe i kanë thënë që kanë vdekur dhe e ka hequr shpresat. Ndoshta, mund të jetë edhe nuk kështu një histori. Dhe e ka mbyllur atë kapitull. E ka mbyllur atë kapitull. Se edhe mua po të më thonë. Dhe në moshë madhore ku jeni qenë, ai mund të ketë zbuluar këtë të vërtetë dhe këtë sekret ja ka treguar Dilberit, të birit të saj, edhe përpara se të vdiste, sepse vetëm ai e ka ditur që nëna kishte edhe dy fëmijë të tjerë, ndërsa dy fëmijët e tjerë, motra dhe vllai, s'kan ditur asgjë. Ka qenë më afruar me këtë tjetër se edhe unë. Ja, unë kam 4 fëmijë. Me vajzën e madhe e kam pikë të dobët. Do mbetemi bashkë në kontakt për gjithçka. Falenderoj. Faleminderit për respektin. Mirë dashur miq, me historinë e Hasan Sinanaj kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar sërish të bashkë. Mos harroni javës tjetër të hënën, sepse Pagjum vjen çdo ditë nga ana të premte live ora 16:00 në ekranin e Report TV. Bashkë miru pafshim.